Korporata Energjike e Kosovës në përcjelljen e policisë së Kosovës ka realizuar sot një aksion nëpër biznese në kërkim të keqpërdoruesve të energjisë. I tillë që edhe ky biznes në talinocë të muhaxherëve, ku pas kontrollës së detajueshme rezultoi që keq të zbuloi keqpërdorimin e energjisë elektrike. Lulzim Krasniqi nga KEC tregoi se rreth 50 ekipe në ditë bëjnë kontrolla të tilla nëpër biznese për keqpërdorim i cili dënohet edhe me burg. KEC-si, respektive shtekipet e KEC-sit në baza ditore realizojnë kontrolle të tilla në mbar Kosovën. Së fundi janë intensifikuar kontrollet. Janë diku rreth 50 ekipe minimum, të cilat në baza ditore kryen mesatarisht një 400 kontrolle në mbar Kosovën, prej të cilave ndikur rreth 20 soshe rezultuen se janë keqpërdorime të energjisë elektrike. Duke qenë se keqpërdorimi i energjisë elektrike, përveç se është i papranueshëm, ajo është edhe i dënueshëm sipas ligjeve në fuqi të Republikës së Kosovës. Vetë kodi penal i Republikës së Kosovës e cilëson keqpërdorimin e energjisë elektrike si vjedhje të shërbimeve, çka sipas nenit 314 të po këtij kodi është i dënueshme deri në 30 me vërgim. Aksione si ky bëhen edhe gjatë verës, por në prag të dimrit shtohet edhe më shumë kontrolla kur dihet se energjia elektrike përdoret edhe për ngroje përveç për tjera shërbime. Të ekipet e kontrollit bëjnë kontrolle të tilla edhe për gjatë verës, ato nuk dalin në asnjë moment, por gjithsesi së fundi janë shtuar me qenë se jemi në prag të dimrit, kohave se ka filluar të ftohet dhe një numër i konsumatorëve edhe e përdor energjinë elektrike për ngrohje, çka gjithmonë lind dyshimit te një kategorie të caktuar e konsumatorëve se po e keqpërdorin energjinë elektrike, për çka do bëhen kontrollet e tilla. Ta mostra të respektivisht dëshmit nga ekspertët e kontrollit të KEC-it dhe bazuar në gjetje ta krijohet një proces verbal ku automatikisht konsumatori në fjalë e që është biznesor duhet të bëjë rikthimin e humbjeve të cilat ja ka shkaktuar KEC-it dhe llogaritja bëhet në rastin e bizneseve deri në 1 vjet, ndërsa për konsumatorët shtëpiak deri në 6 muaj. Në listën e komunave që kanë keqpërdorues nuk përjashtohet as komuna e Ferizaj, duke përfshirë bizneset që veprojnë në qytet e në fshatra. Natyrisht se Ferizaj, krahasuar me qytetet e tjera, nuk qëndron në atë nivel, por se ka edhe këtu keqpërdorimet. Nga janari e gjertash nga KEC janë dorëzuar mbi 1300 kallëzime penale për keqpërdorime të tilla.